Më shumë se 8.000 burra dhe djem bosnjaku vranë gjatë 10 ditëve masakrash, pasi Srebrenica u pushtua nga forcat serbe të Bosnjës më 11 korrik 1995. Kombet e bashkuara kishin shpallur Srebrenicën një streh të sigurt për civilët, por kjo nuk i pengoi ushtarët serb të sulmonin qytetin që ata kishin rrethuar prej vitesh. Ndërsa u afroheshin më 11 korrik 1995, shumica popullsisë muslimane të qytetit zituan drejt kompleksit të afërt të OKB-s, me shpresën se paqëruesit holandezë do t'i mbronin. Të dy udhëheqësit serb të kohës së luftës, Radovan Karadžić dhe komandanti ushtarak Ratko Mladić, të cilët drejtuan forcat që kapën Srebrenicën më 11 korrik 1995, u dënuan më vonë me burgim të përjetshëm nga një gjykatë e OKB-s për krimet e luftës. Në atë kohë, paqëruesit e pakt dhe marmatim të dobët shikonin pa mundur të vinin në ndihmë, ndërsa burrat dhe djemët musliman ndanë për të ekzekutuar, kurse gratë dhe vajzat u dërguan në teritorin e mbajtur nga qeveria bosnjake. Rreth 15.000 banorë u përpoqën të iknin në pyll, por u kapën dhe gjithashtu u vranë. Ata ose u qulluan në vend ose u dërguan në qendra kolektive ku u ekzekutuan dhe u hodhën në varreza masive. Gjykata ndërkombëtare e përcaktuan masakrën e më shumë se 8.000 njerëzve si një akt gjenocidi, i kryer me qëllimin për të shfarosur popullatën muslimane bosnjake në zonë. Viktimat u varrosën në varreza masive, të cilat u rihapën nga autorët më njëherë pas luftës dhe u zhvendosën për të fshehur krimin. Gjatë procesit, mbetjet gjysmë të dekompozuara u coptuan nga buldozerët. Pjesët e trupave vazhdojnë të gjenden në më shumë se 100 varreza të ndryshme masive dhe janë duke u mbledhur dhe identifikuar përmes analizës së ADN-s. Viktimat varrosen çdo vit në qendrën përkujtimore në rrugën përballë ish bazës së OKB-s, ku shumica e tyre u pan për herë të fundit të gjallë. Gjykata ka dënuar 6 persona për përfshirje në genocidin e Srebrenicës, përfshirë udhëheqësin serb të Bosnjës gjatë kohës së luftës Radovan Karadžić, i dënuar në vitin 2016 me 40 vjet burg. Ky dënim u rrit në dënim të përjetshëm në vitin 2019. Megjithse vrasjet masive janë quajtur genocid nga gjykata ndërkombëtare, zyrtarët e Serbisë dhe serbët e Bosnjës nuk pranojnë ta përdorin termin. Më shumë se 1000 njerëz konsiderohen ende të zhdukur nga masakrat masive gjatë luftës civile në Bosnjë. Masakra e Srebrenicës është episodi i vetëm i luftës së viteve 90 në Bosnjë që përkufizohet si genocid nga dy gjykata të OKB-së.